Zëvendës kryeministri njëherët ministri i punëve të jashtme Bexhet Pacolli kërkoi nga media që të heqin nga rendi ditës temën për tërheqje të njohjeve, që sipas tij i bën mirë vetëm Serbisë. Pacolli gjatë raportimit në Komisionin për punë të jashtme tha se Kosova nuk është ballavaçuar me tërheqje të njohjeve. Na kemi 116 dokumente të llojit. Deri sot asnjë notë verbale pos Republikës pos Solomon Island, do thet ujdhesave Solomone, nuk ka ardhë asë një shkres tek ne, ku thuet se na jemi duke tërhjek, njohjen jemi duke u tërhjek nga mardhonjet me Kosoven apo diçka tjetër. Unë ju garantoj se ka pos është për folë për Gvinea Bisau, edhe një mirë. Gjenea Bisau, do thëtë, vjen një minister, ose një kryministri ka qenë Beograd, aj me forcë vihet para telekamerave dhe thotë se unë nuk e di kur është njohur Kosova nga shteti im. Ka qenë një deklarat, do thëtë, e ti, për te e drejtë, ndodhë se aj, politikat ndryshojnë, njerëzit në politikë vinë e shkojnë, njohja ka qenë aty, dhe unë personalisht, kom insistu, ju më taku me prezidentin e tyre dhe i kom thonë se kjo është situata. A njëri është ndru me njëherën nga postë. Kur në rendite, erdi diskutimi për dështimin e antarësimit të Kosovës në Interpol, shefi diplomacisë kosovare Bexhet Pacolli kërkoj që të diskutohet me dyert të mbyllura, kërkes që nuk u miratua nga antarët e komisionit. Na jemi shtet i vogël, një shtet i posalindur. Dhe të pretendosh që të kesh 2/3 e votave, do të të 2 herë ma shumë se Serbia, votat të kesh në tavolin, pënduket që do të jemë realist edhe aty. Ne kemi morë 76 vota, Serbia merë 56 vota, shemët. Dhe këto, Serbia, po ashtu, ka ljubu me kërk potencialin e vetë, me kërk institucionet e vetë, me mishët vetë, ata e ka posë nja 10 vojza, këshët bukra, veshme, dhe se qëla i shkonë zë zokut edhe më falë, Rejhan, edhe dhe, si je, a je mirë, qështu edhe, është rëngon edhe, jalen, zotë i minister, jalen zorfin aty për para. Pacolli tha se nuk do të tërhiqet dhe se Kosova prap në vitin 2019 do të aplikoj për antarësim në Interpol.